70 vjet nga masakra e 4 shkurtit, familjarët kërkojnë rivlerësimin e kësaj ngjarje duke i dhënë vendin që i takon në historinë e shtetit shqiptar. Ilir Shkëmbi, një prej pasardhësve të të rënve në masakrën e 4 shkurtit, kërkon rikthimin e emrit një rrugë në Tiranë. Bashkia e kryeqytetit e zëvendëson një rrugë të tillë pranë kryesisë së kuvendit me emrin Ibrahim Rrugova. Asaj rrugë që është paralel me rrugën dëshmorët e kombit dhe ishte shumë domethënse. Dëshmorët e kombit ishte për gjithë Shqipërinë, se Tirana është kryeqyteti i Shqipërisë, por dëshmorët e katër shkurtit ishte rruga paralele me të që është ngjarja më e madhe që ka ndodhur në Tiranë. Historiani dhe politikani Pascal Milo mendon se veç rivlerësimit të ngjarjes, katër shkurti nuk duhet parë veç mbas nga gjithë lufta antifashiste, e në këtë rrafsh edhe Enver Hoxha duhet marrë merita si udhëheqës i luftës. Edhe Enveri do të jepet ajo që shpërtizëm për atë që ka bërë, dhe do të kritikohet edhe do të dënohet për ato që ka bërë më vonë dhe që populli ja ka dhënë dënimin. Kreu i kuvendit kërkoi rivlerësim të historisë, sidomos të periudhës së luftës antifashiste. Se sa më shumë të përpiqen të gërvistin në memorien e kombit, aq më fort dhe më gjallë do të bëhet kujtesa. Në masakrën e 4 shkurtit në vitin 1944 janë vrarë 84 vetë, ndërsa qindra u internuan si një hakmarrje për dështimin e forcave antifashiste. Me gjithë teoritë ndryshme që ekzistojnë për këtë datë, zyrtarisht historia jon një variantin se nazistët ekzekutuan dhjetra civil, të cilët kishin strehuar komunistët në shtëpitë e tyre në Tiranë.